vajza, bravo. Dhe tani kalojmë nga një hall shqiptari në një hall tjetër shqiptari. Ah, se më bënë gjakun nuaj. Jo, mendova që ishte pjesa e tretë e bukur. Jo, hall. Në fakt, si rallë herë, administratorja, ose ajo që bën shpërndarjen e kempeve, ose paketave higjienosanitare, për lotët. E kupton që ka bërë një gabim, i vjen shumë keq që ka bërë kjo. Po jo, thot sepse nuk e dija që a kanë hequr paketën higjienosanitare, një djali që ka 36 vite në karrocë. 36 vite që shërbeni jati, në banjo, kudo, vetë ecën komandorës. Një që ja ka ndërpre, po i kërkojnë mi i kthy mrapsht. Ky është merri i tmerrëve më. Një njëri që pret ta ndihmoj shteti thot mi kthej çik mrapsht. Mi kthej çik 160.000 lekë më i për mujë do më japësh mrap. Pa ti vodha në bankë, ti mora me zor, mi dhe zotri për një djalë që kam pamundur. Thot zot çfarë veni jemi, na i kthem mrapsht tashi se po ta bëj ndemi mi jep pjesë me këste. Po çdo muaj nga 160.000 lekë. Po, shu, me këste. Po siç i ke marr do ti kthesh mrapsht. Muj për muj. Pa i nuk i mori dhe ose nuk i dha atë kredimin non për investim, biznes, apo ku diun çfarë, edhe tash i biznesi po i hec, edhe do të kthej lekët mbrapsht. Are punës ka marr atë që i takon njerëz sepse i takon. Ai ka marr për të harxuar pampers për fëmijën e vet. Ka marr për të bler ku diun hapi i parë. Kemi mësuar drejt qytet të Durrësit, jemi vendosur në banesën e zotit Nuri Plagu, i cili është drejtuar emisionit Stop për problemin që ka me djalin e tij, që është me status para dhe tetraplegjik. Deri në tetor të vitit 2023 ju keni marr pagesën për sa i përket paketës higjienosanitare. Ndërkohë së fundmi, nga njësia rrushbullit jeni njoftuar që duhet ta ktheni mbrapsht këtë pagesë. Si fillim na thuaj zoti Nuri, prej sa vitesh është me këtë status djali juaj? Në 2009. Dhe 2009 dhe deri në tetor 2023. Treshit. Ju keni marrë pagesën e paketës higjienosanitare. Po. Sa është kjo pagesë? Pagesa, ata lembrun, thonë është prej 16.000 lekë të reja. 160.000 lekë të vjetra. 160.000 lekë të vjetra. Në tetor të vitit 2023, çfarë ndodhi? Bona kempin, edhe ke ai doktori për kadrës, ma dhënë atë formularin e dërzovën komunë, ata kanë qënë në Tiranë. Më thiri, Nuri tha, hajde, tha se ka ardhë vërtetimi, me datë 13 prëmëtën, më thiri, mori telefon. Nuri tha, mu hajde këtu, tha se në ka dalë problem. Gjo tha, ky vërtetimi tha, që ka ardhë nga ne, tha, unë nuk e këm pa, tha, po kanë hekë tha, paketën sanitare, tha, prej 160.000 lekësh. Tha, shërdi gjo, tha, shti dintësh, pëse s'ke e pëtu. Ta konë, tha, do këthesh, tha, 160.000 lekë, tha, muj për muj, tha, duke të ti maj gjithë, prej të ti maj ka pak. Ky ishte babai që fliste qartë e pasër me djalin e tij pranë. 36 vite ka kështu. Pra 6 muaj pasi lindi, ka kaluar një moment vështirë, temperatura, smundje. Atë është në karrocë. Pamundur. Është i pamundur, i ka gjunjë 36 vite që ky babai jo, shërben. Moje kanë bërë kallo sepse vetëm më shumë mund të eci. Nuk është i vetëdijshëm për nevojat e tij personale, prandaj ka nevojë për pampers. Edhe këtu për kjo është paketa higjienosanitare. Ndërsa këta Tiranës i thonë, që do e dëgjohen, i thonë, dyshojmë që ti mund shtiresh. 36 vjetë. Po, shtiresh. Shtiret, kjo, kupton. Ligjeni. Ka 36 vjetë, bezo, ka 6 mushë dhejë të shi që unë i nje këta punë gjithmonë. Shkëllëzen, ke shkuar në shkollë? Ja, asë që klasë, nuk kam bëhë. Çfarë mund të arrish të bësh këllëzën ti vet? Si gjo, komandorës, heci. Shumë bëja si gjo pa panimin e këti. Dej 6 mush, e dej tani, unë kam mërë pensionin. Të shi përse du në me hekë? A jenë gjitha të doktorat, gjitha të komisionat, jenë letat të që jenë bo pata, nuk e pasin pata. E të shi ndryshoj, që u bo 36 vjetë si ndryshoj diagnozën. Kjo ka më mëllëm 24 roke, për këtë maj laqa. Që, në këshu të të marrë dhe në bajt, këshu të të qëjtë, e kjo është. Kjo është mënyra se si e qënë të tualetje? Po, po. Dhe të qëjtë dhe që vesh, të vesh, të shkaj. Dhe që të karosa, dhe që
çdo vend. Ata të shërbime sociale, qofse se besojnë bin njerëj këtu i javë dalon. E majo me bukë. Mu nuk kanë më. Edhe të vëbë kënd vetë. Kjo është mënyra se si lëviz për të mbaruar gjërat e vogla nëpër shtëpi. Po. Për shembull, që mos mundosh prindrit. Po. Kjo lëviz. Por ne i kam bëjë gjujt gjakun. Kupton. S'kam që bëjmë. Po bon, a katë të mojnë edhe ta lek. Ja, i... Askush nuk bën kot shkëllëzën. Askush nuk bën. Po ja, se këshum, këshum thaj e ati të komisionit për ty dyshojmë. Hajde dyshojmë, thash. Unë vi atje në Tiranë, thash. Unë vi në Tiranë, tullim komadorës, me di se s'falit të ma përgjësit e ma mjullë dhe telefonin. Dyshojmë këty ne, i thanë këta specialistët e KMC-apit, ne dyshojmë këtyra. Po, thjesht dyshim apo ke bërë diçka për ta zbuluar, se dyshime është dyshime. Dyshime, ja dyshojmë. Dhe unë dyshoj që ka jetë të tjera në planetë, po se kemi të regu akoma, se kemi jetë. Dyshojmë ndy që ti 36 vjetë në karrocë, është dyshuse në fakt, është dyshuse. Vajtëm tek administratorja, ti le ju thash për lotet, sepse nuk e ka menduar dhe nuk ka verifikuar dosjen e djalit, ku i është hequr paketa higjienosanitare, që të bënte reaplikimin për ta marrë, dhe ndihet e mërzitur për lotë, thotë që nuk i lajmërova dot në kohë. Tashmë dhe afatet kanë kaluar. Dhe letra duhet bëhen nga fillimi. Por shiko, ka një detaj interesant për ata mjekët që ja kanë hequr, thotë sepse thotë ky është i përgjeshëm, thotë për nevojën për të vajtur në banjo. Po pra, po nuk shkon dot në banjo. Nuk shkon dot, duhet ta ngrej dikush, duhet ta maj me pampers, e kupton? E kuptoni më ju, e kuptoni, po bëni sikur se kuptoni, se ju i dini ju ca gjëra. Kjo është, domethënë, është e dhimbshme si situatë, është e tmerrshme. Më kuptimin e gjithë sa ja jep pikërisht kjo administratorja që për lotë, thotë kam 3 ditë që s'flej. Sepse në përgjithësi jemi mësuar të ndeshemi me njerëz gjakftotë, jo si takon, jo të bëj letrat, jo po vonu, jo po gaboba, jo po të dion. E megjithatë, i thonë zotërisë, do kthesh 160.000 lekë muj për muj se të kemi dhonë gabim në ty. Pra, mas 36 vjetësh në karrocë, sot menduan mjekët, tanë, adje, që... E panë me një tjetër këndë vështrim. Ashtë. E panë me një qasje tjetër. E panë me një... Më thënë, tashmë kjo në 36 vjetë, kjo është vazhdimësia ti, që duhet marri? Kupton? Sa ta prishin pa leqarë. Ndijin i pak. Daruam në njësin administrative të rushbullit dhe u takuam me administratorën shoqërore, ku kjo e fundit me lotë në sy, na pranoi që nuk ishte vënë re ndryshimin e bërë pas komisionimit të shkëlzenit. Dhe kjo është përgjigje e saj. Gabimi im që se kam, pak, i thonë se kur është paraplegjik, zdut, se kam pak të që e ka heqë të kësha lajmu me që në kemë për prarë. E sa i takon ati që të kthej? Zdo muaj 6.000 lek, 3.160 vjetra. Nuk më shkon edhe kur në i hene për me që mund t'i hiqte e ati paketa. Dhe më ka arë kam 3 ditë ku i thonë që ndjejmë shumë këtë. Fillojmë nga aludimet për të kuptuar se përse është hequr pagesa e paketës higjienosanitare. Dhe ky është një ndër pretendimet. A ju lajmëron kur do me shku në banjo? Se i thotë po, atëherë thotë s'ka inkontinencë urinare. Lajmëron dhe e qonë kujdestari. Për qënë transparent, ne patëm një komunikim me telefon me Zotin Nuri, babajnë e shkëllëzeni, dhe përgjigja ti është kja. Djali mban pampersa? Po, mban. Po edhe i hek, se a i nuk e në gjënë. Edhe i hek, i dan, e shplaj. E duke qenë sa fatet kohore për të ankimuar këtë vendim ku është hequr pagesa e paketës higjienosanitare kanë kaluar, mbetet që shkëllëzeni të drejtohet dhe njëherë komisionit për të marrë tashmë një tjetër vendim. Ah, ne jemi një vend i bukur mësh, me diell, me dete, pa, me turizëm, pa, grupe turistësh që vinë. Aq më tepër që kanë dalë edhe idët tani. S'ka ide Italia. Vetëm Shqipëria ka. Se s'ka? Ja. As sekundi s'pas. Vërtet? Jo. Ka? Ka në Italisë? Giugiole.
Pa pranej si hanat ose i thonë Gjuxhole. Vëndi mrekullueshëm me ite. Çfarë vëndi? Më shkruan dikush, do të ndajemi, me gjithë se jam pak i gjatë, mi kërkejnë ndjesë. Më shkruan dikush, ku ishte më? Nis... Ai studenti. Ai studenti. Ai studenti. Po të studentet janë lezeqëm, se e kanë mundësin. Më shkruan, thot, për një problemi, dhe më në shkruaj me pak fjallë qëra shqecimi ke. Atër, u kam baruar, thot, shkollën profesionale, Beqir Qela, në Durës. Ka qenë tre vjeçare, plus që kam bërë gjimnaz me korespondencë, kam punuar mekanik gjatë se kohë, më pas disa vitesh, kam hap servis vetë, me nip, me çdo gjë të rregull. Mbi 5 vjet që e kam hap, na kërkoj një DAP, se çfarë është ky DAP, nuk e kuptoj, dhe më thonë, nuk i plotësoj kushtet, sepse dëshmia jote nuk është kategoria e parë, dhe jo e katërta. Poshtë, vazhdon, kjo është ankesa. Pa. Po bohem pishman që nuk e patëm lënë këtë vend. Kjo është zgjidhja. Kjo është zgjidhja. E ke zgjidhjen mrenë, vla. Qerqizi, Qerqizi do të merremi me këtë punë. E, natën e mirë dhe përshëndetje. Natën dashur miqfjetë rat. Natën e mirë dhe ju mjekëve që i kërkoni 160.000 lekë pas këtit. Ju politikave shëndetësore, sociale në këtë vend. Shqipëri, si i vazhdojnë pasaj vajza, të kam si vënd. Jo të si Yuri Bakës, të Faji Konicës, nuk të më. Si vënd është i bukur e the për dit. Nërsa, po ty njerëzit në mes. Ka një këngë Faji Konica ndryshe. Shqipëri moj të kam. S'të kuptova asnjëherë, po se kishte për Shqipërinë, me male, me fusha, me dete, me kodra të bukura. Kishte për njerëzit, për njerëzit, për mu të parën dhe gjithë me radhë mrapa. Thriti. Flonza. Onza. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.